diskutova dhe me presidentin Shmeta, se edhe të mja shpresë në këtë moment për shtetarët e Kosovës e televizin dhe shumë kam betur dhe kërkova dhe presidentit Meta dhe nga autoritetet e tjera të Shqipërisë që në përputi me kushtetutën e Republikës e Shqipërisë dhe ligjet e Shqipërisë dhe përputi me kushtetutën e Kosovës dhe ligjet e Kosovës të ipet në shtetësia qytetarëve të Kosovës, veçanërisht me studentëve, biznesmenëve dhe njerëzve që kanë nevojë, se mendoj se kjo është nevojë imediate, aktuale për qytetarët e Kosovës të pajisen në shtetësi shqiptarë që televizin ndeshur në Evropë. Sigurisht zgjidhja nuk është të merret në shtetësia shqiptare për gjithë qytetarët e Kosovës, pavarësisht nga dëshira për të kalu këtë problem, jo për shkak të një mungese dëshira nga ana ime apo nga institucionet e Shqipërisë, por zgjidhja është tekalimi i këtij problemi,